Juristi Kreshnik Spahiu ka reaguar mbi skandalin e financimeve ruse në politikën shqiptare. Sipas tij, në shumë vende të Bashkimit Evropian ka para që vijnë nga Moska, por dallimi mes politikanëve në këto shtete dhe në Shqipëri është se ata janë anti-amerikan, ndërsa të ne shtiren si pro-amerikan, donë se mbushin xhepat nga Moska. E veçanta e politikanëve shqiptar nuk është se financohen nga Rusia, sepse këtë e kanë bërë me dhjetra parti në Europë, gjermane, franceze, italiane, por ndryshimi i këtyre legenave tan me ata europian është, ata në Europë deklarohen si anti-amerikan, këta në Shqipëri shtiren si pro-amerikan. Aq të skuqta dhe të pafytyrë janë, sa edhe Amerikën duan ta korruptojnë me një thërrime nga thesi i parave që marrin nga Rusia. Asnjë qendark nuk shpenzojnë nga lekët e vjedhura, thot Spahiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.